Fjalën e tij, protestuesit bëjnë thirrje kundër qeverisë, tashmë është ndeshur dhe një zjarr dhe vijojnë hedhja e shashkave dhe e tymueseve kundrejt policave, të cilët ndodhen në kordonin e parë të parlamentit të Shqipërisë. Në fakt policia nuk reagon, thjesht mundohet që të ruhet dhe të largohet tymueset dhe fshikëzjarët nga krimet e saj. Po, Enes. I shikojmë këto pamje ndërkohë që kam zjarrin përpara ambienteve atje ku po zhvillohet edhe kjo protest, pra përpara parlamentit, shikojmë edhe rreshtimin e forcave të policisë. Sipas planit të masave, në fakt që ndërmerr gjithmonë policia e shtetit dhe ministria e brendshme. Lidhen kapsolla, fshikëzjarë po kështu edhe tymuese e shashka në fakt. Ka marrë të tjera për masa plaka e zjarit. Elis, atëre qëfar për ndosë, shikojmë që ka marrë tjetër për masë plaka e zjarit. Në fakt të disa përbëshuarve të cilat ishin marrë nga protestuesit për të protestuar kundër qeverisë së Tiranës, pra kundër parlamentit dhe për kërkuar për të bërë ditur dhe njëherë kërkesat e tyre, që zhvon kapi dhe një për kartonat ku ishte shkruar parulla kundër qeverisë, tashmë shashkat, siç mund të shihni nga pamjet, janë duke urritur në hedhje ndaj policisë së shtetit, e cila në mënyrë korrekte është duke mbajtur pozicionin e saj, pra nuk ka një hap para për të ndaluar protestuesit për të bërë gjestet e tyre. Po, ndërkohë që ne jemi duke i ndjekur këto pamjet drejt për drejta, duket se përsëritet i njëjti